edhe në rasti kur kemi një depozitimi kërkesë me shkrim, si në rasti e zotit Bardhi, edhe në rasti kur kemi një depozitimi të një amendamenti e ashtu quajtur gojor, me që nga ju disa, nga ju, ose nga njëri e ka qef shumë gojorën, i bëhet direkt votimi, një foljes pro, një foljes kundra, dhe pasaj hidhet votim. Pra që do të thotë që do të hidhesh në votim, ai kërkesë me shkrim e zotit Bardhi. Ore le të ishte gabim, votojnë me zotëri, ka që me pojër kërkojmë, respektime regulores, ndërsa ju keni harruar gjithçka qëfar do lloj normalitetin në këtë regulore. Ju ka kapur aq shumë arroganca, që nuk e bos ju tërmore, nuk po dhe lefter koka, qiti furizoj me orisin të relatorin, sepse aq që hështë mendja, nuk i bos ju tërmë, aq arroganca, aq tjetër e zori mes tavolinës, se s'ka tërmë, se se aq arroganca, aq tjetër vetë vjetë fikën, vetëm shetë diamantë, vetëm shetë fikën, anta klosi tjetra, pra këtu nuk është qështë e ma, është arroganca.